Gjatë periudhës janar-mars të këtij viti, tragjetet e linjave kanë transportuar më shumë udhëtar dhe madhra se sa në të njëjtën periudhë të vitit 2014. Burime nga autoriteti portual në Durrës bëjnë me dije se tragjetet janë shfrytzuar nga 115.539 udhëtar shqiptar dhe të huaj, një shifër kjo 4% më e lartë se sa tremujori par i vitit të kaluar. Megjithëse tragjedet kanë kryer 9 lundrime më pak se sa e njëta periudhë e vitit të kaluar, shifrat e transportit në 3 muajt e parë të vitit 2015 janë përgjithsisht më të larta se sa ato të periudhës janar-mars 2014. Sipas të njëjtave burime, 72.397 udhëtar janë nisur me tragjede drejt porteve italiane të Barit, Brindisit, Triestes dhe Anconës, duke shënuar një rritje prej 10% krahasuar me të njëjtin muaj të vitit paraardhës. Numri udhëtarëve në hyrje ka qenë shumë i vogël se sa në dalje, vetëm 43.142 persona, duke regjistruar një rënje prej 5%. Statistikat bëjnë me dije se shifrat e udhëtarëve vendas që shfrytëzojnë tragjedet kanë shënuar një rritje prej 7%, ndërsa është regjistruar një rënje prej 6% e udhëtarëve të huaj që zgjedhin këtë lloj shërbimi. Rritje prej 8% ka patur edhe në transportin e kamioneve me tragjete, ndërkohë që vjetër e një rënje prej 2% në numrin e përgjithshëm të autoveturave. Gjatë këtij tremujori, tragjetet kanë transportuar 20.123 autovetura dhe afro 15.600 kamion dhe trailer, ndërsa sasia e madhrave ka arritur në 181.263 tonë, ose 4% më shumë se sa në tremujorin e parë të vitit 2014.